valla dhe motër të begatoft i madhi Zot. Çdo njeri që lind këtë botë është me vlerë të madhe. Ke Zoti po, ne i nënvlecojmë njëri tjetrin. Ke Zoti nuk nënvlecon asnjë nga krijesat e veta, në veçanti asnjë njeri. Gjithë se cilit njëri dhe i bëhet logaria edhe atë që ti mund të kesh nënvlecu maksimalisht. Sepse në atë ditë madhe do peshohet besimi, dashuria për shëmgjusin absolut, frikë respekti për të, shpresa që keke aji, mëshira që të ka kaplu, çfarë ke pas në shpirt edhe në zemër nga besimi, kur të vendosësh në peshore, mund të kesh qenë shumë i dobët fizikisht, po besimi ka qenë nivellet larta, s'ke vonë kënd me të madhin, Zot, peshorja është shumë e rëndë, fehu e fi ishetin radhje, dhe i ka jetë kënaqshme në xhenet sot.